Çfarë moshe e martu? 30 vjeçare. Për rinin e sodit, unë kisha menu e 25 vjeç. Qenë përgjësi dvedisha, me dit me kryu një familje. Pak për duke si tepër si herët, pi apin zërë mu martu, sa ma shpej që është e mundur. Priorite është një vend pune, shkollimi. Qëta është i trendi i ri që shka dali kësaj pune, e thëjve, qërpekve, vetullave, kura një si t'ja nisë me bo një punë, ta në vazhdojnë gjithë me që ata më morë. Po, jam pak kondra që për i bojnë te i për pak, estetikën. Qofë se këshe pas mundësi me këty kohën propa, cila është këshme që një gjohë që ti nuk e këshe bon? Një qenë mbropa. Ta zemë 10 vite, 15, aty dykon, cila kështë me që nëjë gjohë që ti nuk i kështë bo, kështë thonë se kështë bon? Nga, se di shka me të nën, brapa, zdi që shtë që... E martu me po, jeni? Po, e martu me. Fmi po? Po, djale qik, kam. Shumë. Edhe ata e në të martu? Të feju me kam djalin. Në qëfar moshe e martu? 30 vjeçare. Po, tash po ndalemi te kjo pjesa. A mendon në herë me thonë isha martu pak më e re, ose ju martu me ko? Për rinin e sodit, unë kisha menu e 25 vjeç. Mosha. Po, pse po menon mosha 25 është adekuate? Pa i pak për femnat po menoj, e për me shkujt 30 vjeç, po. A na e spjego pak ma gjërësisht pse? Po e pak me qenë pak ma të panvarën e ma vedishëm, për me dit me kryu një jetë normale. Me qenë përgjësi të vedishëm, me dit me kryu një familje, me mbajt, me... A me ndonë që në kote e sotit rinia ma shumë polak mujnë me umartu matri, a polak mujnë ma shumë me arrit me karrierë, qëfar mendimi keni, qëshë shëhti në ditë e sot me martesat e sot me, tek trinjët? Pak për duke që te për si herët, pi apin zërë mu martu, sa ma shpej që është e mundur. Mirë, kish me qenë pak... Pak ma të pikku me qenë. Për femë në the se mosha ideale është 25, po me ndonë që atëhere arrin me përfundu shkollimin, ndoshta edhe me gjithë një vend pune, edhe po besoj që është të përgatit për martes, edhe me të një familje. Prioritet është një vend pune, shkollimi, pastaj me rindërtu e ngadalë. Jetë e isër. Jo vetë, a keni përfundu ndo një shkollim? Da, me gjimnazën, e kam qenë para luftës, kam beqë ashtu. E punësuar dikon a je konë? Jo, nuk ja. E kam edhe kështë një pytje. Tash, ka prej femnave që nuk e vazhdojnë shkollimin edhe në ditit e sotme, po shumica me ndojnë me kryu ndo një biznes të vetin. Qëfar mendimi ki për ato femna që po ja dolin vetë me biznese? Nuk mëjnë, zbesoj që mëjnë mja dalë vetë, pa një shëshni, pa një shka, pa një bashort. Po, ajo përkrahja gjithë mund betet po. Ose bashortit. Po mendoj për shambull të këtu femnat, shambull që po i ndreqin thëjt, që po i regullojnë thëjt. Edhe, a mendojnë se është biznes i mirë për femna? Paj, qëta është i trendi i ri që shka dali kësaj pune, e thëjve, qërpekve, vetullave, është për një kohë, dikura një si t'ja nisë me bo një punë, ta në vazhdojnë gjithë me që ata më morë. Mendoj që e kanë një kohë që është një periodë, pra ndaj delë një shka tjetër, një punë tjetër edhe vazhdojnë me tjerat njëjtë. Krejtë të nënë shkujnë që ashtë të honë, se pas ka dole morin hobi që ata të një. Sa je pro ose kondër këtyre ndërhyrje pro që po i bojnë estetike? Paj,
Po, jam pak kundra që për i bojnë te i për pak, estetikën. E kam edhe kështë një pytje. Tash ka prej femnave që nuk e vazhdojnë shkullimin edhe në ditit e sotme, po shumica mendojnë me kryu ndo një biznes të vetin. Qëfar mendimi ki për ato femna që po ja dolin vet me biznese? Nuk më zbesoj që më mja dal vetë, pa një shëshni, pa dishka, pa një bashort. Po, ajo përkrahja gjithmonë mbetet po. Ose bashortit. Po mendoj për shembull te këto femnat, shembull që po i ndreqin thojt, që po i regulojnë thojt. Edhe a mendon se është biznes i mirë për femna? Prej, qëta është i trendi i ri që shka dali kësaj pune, e thëjve, qërpekve, vetullave, është për një kohë, dikura një si t'ja njësë me bo një punë, ta në vazhdojnë gjithë me që ata më morë. Mendoj që e kanë një kohë që është një periodë, pra ndaj del një shka tjetër, një punë tjetër edhe vazhdojnë me tjerat njëjtë. Krejt të nënë shkujnë që ashtë në honë, se pas ka dole morin hobi që ata të një. Sa je pro ose kondër këtyre ndërhyrje pro që po i bojnë estetike? Po, jam pak kondra që po i bojnë te i për pak estetikën. Kishte me qenë ma bukur, ma mirë, me qenë naturale. Ftyra, hunda, vetula, syn, buzët, molzat, këtu. E qërpi këtë kish pas me qenë ma mirë naturale. Po tash ka ndryshu koha, rinia po këshyrin sa ma shumë me bo falsifikime natyres, si që i ka linë zoti. Që mos me të marë ko ma shumë, një mesaj fëmive tu që ti ja u këshe për cilë. Cili kish me qenë ajë? Mesajë... Qka që ju nuk e keni bon, e të kam bit peng, cili kishë me qenë mesajë që i kishë motivu fëmin tu, që me vazhdo tutje? Me qenë me një pun të mirë, të regullt, me ditë me mbajtë familjen, mësë më morë me gjërnat këshia, me dasht njëri tjetërin, si që janë djali janë i fejumë, me jetu me qenë të knaqën, edhe vajza i mashtu, gjithashtu shumë. Ju dëshërej fëmijëve të me, shka është ma mirë. Faleminderit shumë gjithat mira për fëmijët tu, shëndet, edhe po ashtu edhe për juve, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit shumë, faleminderit.